Dhe kështë jelonte Ebu Muslim el-Khawlani Muawijen, kur ishte dhe mimber. Një ditë u gjithë mimber, Ebu Muslim el-Khawlani tha, nalu! Tha, në ka arë lajmi që atë që ja ipshe ndimtarve të varfërve, ja ki në olë. Tha, pse atë buxhet që e kesh përndat dheri tash, tha, ti, pash pej punës e lodhjes babas tanë dhe nënës tanë? Muawije khalif, Ebu Muslim el-Khawlani thot, nalë, kush ta boni atë pasuri? Përse nuk e shpërndan këtë buxhet? Ti e ki prunë pe i baballarve së tërgjishve tu? Muawije zribi bimë meri, tha, më leni pak, shkoj një shpi, dul. Tha shkova në shpi u pastrova, se kam dëgju një hadith që ka thonë pejgamberi Allahut se nervoza vjen prej shejtonit. Shejtoni është kriju pi zjarmit, atërë shim në zjarmin. Tha se me i dhënoj Ebu Muslim el-Khawlani me atë fjalë që ma tha, a më tha shkova u pastrova dhe mora për zdit avdesi, tha u qetësova, tha vërtet. Këtë pasuri që unë sot ka morë vendim me andalë, nuk e kam prung prej baballarve të mi, për ata prej nesër vazhdojnë, pra pipët. Pra vleo të ndërshëm, ato e kanë folë parasive. Jo parasive, para që masive, Allah, Allah. Kur vle këpëtë masive, tu e masha Allah. Kur dale parasive, i thëtë zullumqarit, mire ki, po me ti e s'ka kërkush. Ma i mirë se ti së në gjenjë. Për këtë arsive, vleo të ndërshëm, ato s'kan pas munafik lëk në jetën e tyre.